freskët, turistët që rikthehen dhe ata që shkojnë aty për herë të parë kalojnë orë të mrekullueshme. Lorena Kodra na sjell atmosferën natës së dytë të festës në Korç. Lorena, të përshëndes, si është atmosfera në këtë natë të dytë të festimeve të festës së birrës? Mirëmbrëma. Edhe 2 orë në fakt na ndajnë nga starti i natës së dytë të festës më të madhe verore në Shqipëri, Festa e Birrës. Tek terminali autobusave, këtu ku ne jemi pozicionuar, po bëhen përgatitjet dhe provat e fundit nga këngëtarët që do të ngjiten dhe performojnë në skenë. Një natë e veçantë ishte edhe nata e parë e Festës së Birrës, e cila bëri bashk qindra mijëra qytetar dhe turist, vendas por edhe të huaj, të cilët shijuan atmosferën e magjishme dhe birrën Korça. Bira e parë shqiptare, Bira Korça, shënoi rekord shitjesh që natën e parë, duke konfirmuar edhe njëherë suksesin që ka në këtë fest. 12 stenda të birës Korça kanë ofruar birë të freskët dhe cilësore për konsumatorët, të cilët din të vlerësojnë cilësinë e kësaj bire, plot tradita dhe histori. Të panumërt në fakt kanë qenë turistët që kanë shijuar birën Korça dhe atmosferën e kësaj feste, duke bërë gëzuar me birën e parë shqiptare. Kanë qenë turist pa fund nga Shqipëria, por edhe nga Gjermania, Italia, Franca e tjerë, të cilët zgjodhën pa dyshim që të konsumonin birën më të mirë, atë që ka qenë kryefjala e kësaj mbrëmje, birën Korça. Përveç terminalit, festa e birës u përqëndrua dhe në një tjetër pol të rëndësishëm të festës, siç është shtëpia e birës Korça, e cila ndodhet në fabrikën ku prodhohet bira e parë shqiptare. Qytetar dhe vizitor të panumërt kanë shijuar birë të freskët me çmim promocional, gatime tradicionale, muzikën live dhe atmosferën e jashtëzakonshme. Nata e parë në fakt është ndezur nga këngëtarët e njohur, të cilët u ngjitën në skenën gjigande të terminalit. Emrat si Ylli Limani, Irken Syka, Lorenz Hasrama elektrizuan skenën dhe dhuruan për pjesëmarrësit emocione të shumta dhe të veçanta, ndërsa sot në këtë skenë pritet të ngjiten grupi Na, Eugen Pushpepa e të tjerë, një natë në fakt që u premton shumë. Ashtu siç ne kemi përmendur edhe më herët, duhet thënë se Korça dhe fshatra turistike përreth saj janë bipopulluar nga turistët e shumë që do të kalojnë këto net festive këtu. Kujtina, hotele apo edhe shtëpit prite janë prenotuar të gjitha, ndërsa ashtu si kurse është parashikuar, fundjava do të shënoj shifra rekord të qytetarve, turistëve, vendas për edhe të huaj për të festuar në Korç me birën e parë shqiptare, me birën Korça. Mirë, Lorena, të falenderoj për të gjitha detajet e informacioneve që përcohen. Do të kemi mundësinë që të rilidhemi sërish bashkë për të mësuar të tjera detaje nga këto festime, ndoshta për të na sjellë edhe një atmosferë akoma dhe më të harreshme dhe elektrizuese në momentin që do të kemi dhe të ftuar të ngjitur në skenë. Faleminderit. Faleminderit. Vjoj me lajme